O idiot, e kupton se ta nxjerr nga goja mo. Ti je kokra idioti, ti je kokra e pabesit. Tradhtar, tradhtar është. S'i kam bërë unë këtu, s'i kam bërë unë këtu pabesit në shtëpi. Sa do martohesh me Ty, pronën? ty të ka akuzuar shtëpia që me luan me tre standarde. A do të dëgjosh? Do të dëgjosh. Dakor. Për ty thanë katër veta në shtëpi të dali Valbona. Dhe sa shqiptar do gënjesh? Sa shqiptar do gënjej unë? Po. Sa do ti të gënjej? Sa do ti të gënjej? Sa do ti? Rengjet i bën ti në shtëpi, jo unë. Rengjet, dakor, ti ke thënë këtë herë tjetër dhe të kam falur. Çfarë po bëj? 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 Pse të them më fal? Erdha dje më the zhduku. Erdha te dhoma e rrëfimit dhe më the zhduku. Ke dash para, ke dash para 10 ditësh të dalësh dhe të kam mbajt në shtëpi dhe të thash s'ke për të dalë nga kjo shtëpi. Idiot unë, faleminderit shumë. Veten tënde, veten tënde kundërshton. O, e, e, maman time mos e zë në gojë, as motrën time. S'të ka zënë njeri familjen. Nuk të ka zënë njeri familjen. S'të ka zënë njeri familjen ty.